Në qytetin e Ksamilit, qyshnomaj ka nisur zyrtarisht sezoni turistik, dhe ndryshe nga një vit më parë, si vjet paraqitet më I mbarë. Tashmë pushuesit kanë mbushur plot plazhet e Ksamilit, por edhe rrugët e qytetit. Sipas administratorëve të bizneseve dhe hoteleve, deri tani ecuria ka qenë relativisht e mirë, pasi një numër I konsiderueshëm vizitorësh vendase të huaj preferojnë të kalojnë pushimet në këtë zonë. Ecuria ka qenë e konsiderueshme, ka pasur lëvizje, ka filluar, nuk e pristin, po tash është mirë. Po vazhdon me një ecuri çdo në rritje çdo ditë më shumë, edhe frekuentimi edhe të shtetasëve të huaj që po rritet si numër, por që kemi të bëjmë një sezon që ka po ka rritjen e individëve po uljen e konsumit. Disa janë pushues vendas nga qytete të ndryshme të Shqipërisë, të cilat çdo vit e zgjedhin Ksamilin për të pushuar. Disa janë të huaj e disa shqiptarë të cilët jetojnë jashtë vendit. Këta të fundit pëlqejnë Ksamilin jo vetëm për të pushuar, por mendojnë të kthehen dhe të investojnë këtu. Unë vi nga Fieri, është viti dytë që vi, si vjet. Isha vjet dhe u kënaqa shumë, prandaj dhe erdha dhe si vjet. Shërbimi është I shkëlqyer, personeli I shkëlqyer, na respektojnë shumë, shumë I mirësh, uji shumë I pastër, po vin nga jashtë, jo me ne që jemi këtu. Unë jam nga Berati, jetojmë në Belgjikë, edhe ne kemi ardhur këtu për pushime. Sa ditë do të qëndroni në Stamboll? Ne kemi ardhur në Shqipëri për 2 javë, se normalisht kemi filluar të investojmë edhe në Shqipëri. Një javë kemi jemi marrë me investime, edhe një javë kemi ardhur në Ksamil. Ksamil është era e parë që ne vim. Si ju duket Ksamili? Shumë bukur, më bukur se Saranda, se qytetet e mëdha. Është qendra e vogël, po për mua është fantastike. Kemi pasur fluks me thënë drejtën nga Maqedonia, turistë nga Maqedonia më tepër, pak nga Kosova, edhe pjesa një 10% diku ka Europës, Ksamili, vetëm 17 kilometra nga qyteti Sarandës, është kthyer në pikë kyçe të turizmit në Shqipëri. Aty gjen plazhe me rër, shkëmbinj e gur, ka edhe katër ishuj të vegjël, kurse deti është kristal.